Zoti Gashi, kolegu im nga e majta. E ke përmend tani duhet t'ia japim pastaj Sapo fjalën tha, atij. sapo tha, pak ma herët në vërtet, që Trumpi edhe Amerika e çmon sovranitetin. Po shumë e vërtet është, po për sovranitetin tonë kujdesen ushtarët amerikanë në Bondsteel edhe në veri atje që dolin kom nëpër male në borë e në shi, që thujnë kongë popullore shqiptare, e ti më flet për sovranitet mue. Sovraniteti është partneritet me Shtetet e Bashkume, për ndryshe s'ki sovranitet. Harroje këto, e dyta, që e zoti Gashi, Kurti dy pika, i hop thojza, pe citoj. Ka Grenell, ka qëndrim të hapun kundër meje që nga viti 2020. Kritikat nuk nisën tash. Më fal. Prandaj ti thue që me moj tash me shku, tash Grenelli po deshka me në shku Albin Kurtit, apo? Jo. Kjo është qasja ku Prej tani se e ka personalizohet përmend, diplomacia. e ka përmend Gashin, Gashi ka drejt përgjigje, Po, pa e normal, vjedhur, po, jo. pa e vjedhur vetëm duke ta dhënë hapësirën. Sepse unë unë jam unë duhet të Albin jem Kurti, i kryeministri i drejtë për të gjithë. Republikës së Kosovës, në detyrë. Jo në shkuarje, edhe cili do kryeministër që vjen. Jo, po hiç pa detyrë, o duke kryeministër, në rregull Duke jemi. supozuar që Grenelli po vjen, duhet të jetë edhe i mençur, edhe fleksibil, edhe strategjikisht i përgatitur, por rrugës nuk duhet t'i ketë inatçorët provincial, të cilët dojnë me pa të përkulun vetëm për shkak inatit që kanë me Albinin e nuk shohin për të grazhdit politik, qysh duhet të shohin. Ka mujtë vend Kurtit tjetë ai, ai, XY dhe prap edhe për Kurtin do të thoja të njëjtën, që edhe Kurti duhet të shihte për të grazhdit politik, për të nevojës që unë jam këtu dominanti, sepse ato e lyp interesin nacional në kësi situatë delikate, Pra që nuk- është ta zoti Murtezaj. Unë edhe të rast edhe unë i bashkon thirrjes së zotit Murtezaj, që edhe zoti Kurti t'jetë strategjikisht i pregatitur, edhe t'jetë i mençur, por edhe liderët opozitar t'i lojnë atë mahollave politike provinciale. Me trapistat, me komunistat, ta te kalojnë, si ky Zvicrani, ta te kalojnë, Që dule i tha ta pak ju te Trumpit, a me kalojnë. që si, qintazha? Po, Matoshi, E, po me që si po, qintazha? Matoshi jemi Po leni më me... Matoshi E, jemi në kësi, në Beso e transmetim. kuptoj, po mos kë fymje për krejt një kom. Në monë, me najt, me socialista, si... Keir Starmer, për shembull. Kryeministri Kryeministri i i socialistëve Ose Zvicra. zoti Merz. Jo. I djati. Me Zvicranin i cili hapun, Kurti u taku 10 herë. Çka i tha, çka i tha Kurtit? I tha fuck you. Jo, Kurtit, Trumpit. Shoku i Albinit. A dini që shoshnia e keqe që ju merr në qoftë. Jo Kërkoj merr në djes, qoftë mi. Zonja o zotëri, kërkoj djes Shiko, një bitu besoni- tash. Po jemi direkt, për çdo Jo merr në qoftë mi shoshnia e keqe. Zoti Kurti është shoshni të keqe. Jo, a dini pse? Sa është tasisoj. Zoti Bravo. Sadiku më takon fjala. Bravo, zoti Ali, Zoti e ke Sadiku më knaq. takon. më Tani do takon. dëshiroj Tani ta e bësh shohëm me Kurtin apo ka çfarë? gjasëm ka. Kam dy gjona për Ama e mbyllëm bre, Shumë se shpejt, shkuam. shumë shpejt. Po. Është interesant.